Paraditja të premtes ishte e më e qetë përpara spitalit COVID-2 në Tiranë. Asnjë autoambulanc nuk erdhi për të sjellë të sëmur, ndërsa uniformat blu vjonin të kontrollonin hyrjedaljet në spitalin Shefqet Ndroqi. Me afrimin e orarit të caktuar nga personeli shëndetësor për të marrë ushqimet apo veshjet për pacientët e shtruar, mbërritën dhe familjarët e tyre. Kë keni të smurë? Mama. Komunikon me të? Po. Qëfar thotë? Mama edhe me doktorin. Si komunikon me mama? Ka telefonin, brenda dhe komunikon. E një qëfar bëjë si alë? Dhe qëka që kërkovi vetë. Uj. Po mjekë, qëfar të thonë? E mjekë të tonë që ka përmiksi, po e cënë gjithë një më një më të mirë. Shumë prej tyre refuzojnë të flasin para kamerave. Disa na tregojnë se komunikojnë me të afërmit, ndërsa të tjerë kërkojnë ndihmën e medias për të ditur rreth shëndetit të familjarëve të tyre. Po të më në sërë, më sërë mua, sërë vetë, sërë gjithë. Po ju pyes juve? Kam njëri. Komunikoni me të? Jo. Pse? Po nuk kanë si komunikojmë, nuk lejohet me hyjë atje sot. Me telefon? S'ka telefon. Nuk e lejojnë telefonin? Sa është ngjeni lufta, nuk e di. E ka telefonin, po nuk di mira, vetëm po morëm ne, se nuk mundem përkasi. Po tani çfarë po i sillni? Uj me pesë me hangër san fare. Letrat lagë më kështu. Ne do. Ka kërkuar vet? Po po, na ka. Jo, i vjen 3 herë ditës, vetëm vera më tha për uj. Atëre ushqime u hapin, po nuk kanë ajo, është smur shumë. Çfarë thon mjekat? Mjekat hala, ka një jas, në kanë këthu tjetër përgjigje, oksigenin tha ka pak ma mirë, tjerat, se di, ma dobet ashtë, me leviz, nuk leviz fare, me hangër jo, se di. Mediat e kanë të ndaluar të kalojnë derën kryesore të spitalit Shefqet Ndroqi. Ndërkohë në këtë spital, një 65 vjeçar dhe një 29 vjeçar të infektuar me koronavirus i kanë dhënë fund jetës, duke u hedhur nga dritarja e dhomës ku po mjekoheshen.